Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Beograd Michael Kirby dhe ministri i mbrojtjes i Serbisë Bratislav Gašić sot kanë qëndruar në Bujanoc ku së bashku me kryetarin Arifi kanë hapur dy objektet e renovuara nga garda e Ohios në bashkëpunim me ushtrinë e Serbisë. Gjatë qëndrimit të tyre në Bujanoc, ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Beograd Michael Kirby dhe ministri i mbrojtjes i Serbisë Bratislav Gašić fillimisht kanë qëndruar në kabinetin e kryetarit të komunës së Bujanocit Nage Parifi. Në këtë takim është biseduar për çështjen e emigrantëve të cilët kalojnë nëpër territorin e komunës së Bujanocit. Ndërkohë, ambasadori amerikan, ministri i mbrojtjes dhe kryetari Arifi kanë bërë hapjen e dy institucioneve të renovuara në Bujanoc. Ndërkohë në konferencën për media, kryetari i komunës së Bujanocit Nagi Parifi shpreh kënaqësinë e tij për projektet që janë realizuar në Bujanoc nga garda kombëtare e Ohios dhe ushtrisë së Serbisë. Ne sot patëm kënaqësi të posaçëm që patëm ambasadorin e Shtetit Bashkuar të Amerikës në Bujanoc, po ashtu edhe ministrin e mbrojtjes së Republikës së Serbisë, ku biseduam për çështjet e emigranteve të cilët kalojnë nëpër territorin e komunës Bujanocës para së gjithash dhe shumica atyre që hynë nga Maqedonia në Bujanoc kalojnë nëpërmes Bujanocit, kërkum disa mundësi për të na ndihmuar sepse me vërtet sa i përket çështjeve të organizatave publike komunalia kemi probleme, por para së gjithash bisedum për këtë projekt humanitar të cilin ka bërë kur kemi të bëjmë me renovimin e qerdhës së fëmijëve këtu në Bujanoc me ushtrinë amerikane kryesisht nga shteti Ohio dhe ushtrinë serbe. Unë mendoj se kjo është vetëm një projekt fillim i këtij projekti, do të fillojmë edhe realizimin e projekteve tjera. Dhe shpresoj që shumë shpejt do të fillojmë projekte tjera që kanë karakter humanitar. Falënderoj ambasadorin Kirby, po ashtu edhe ministrin që në këtë drejtim ka dhënë kontributin e tyre. Ambasadori amerikan në Beograd Michael Kirby u shpreh i kënaqur që sot gjendet në Bujanoc me kryetarin e komunës, me ministrin e mbrojtjes, me përfaqësuesit e gardës së Ohios dhe me përfaqësuesit e ushtrisë serbe. Kirby ka thënë se komanda evropiane e forcave të armatosura të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për projektin e renovimit të kopshtit të fëmijëve dhe shkollës së muzikës në Bujanoc kanë siguruar $130,000. Danas mi je veliko zadovoljstvo što sam ovde sa gradonačelnikom Bujanovca, sa ministrom odbrane Republike Srbije, sa predstavnicima Ohio Garde i sa predstavnicima Vojske Srbije. What we've seen today in these two buildings, the kindergarten and the music school, is teamwork and cooperation. Ono što smo danas videli u ovom projektu izgradnje, odnosno rekonstrukcije vrtića i muzičke škole, jeste timski rad i zajednička saradnja. The U.S. European command provided $130,000. Američka komanda u Evropi obezbedila je $130,000 za ovaj projekat. The mayor helped provide services so that we could move forward. Gradonačelnik, predsjednik opštine je obezbedio određene usluge koje su nam bile potrebne kako bismo nastavili s ovim projektom. And together with the Serbian military, the United States Ohio National Guard worked to renovate these two facilities. A zajedno sa predstavnicima Vojske Srbije i predstavnicima Garde Ohaja pomogli smo da se obnove ove dve zgrade. Ministri i mbrojtjes së Serbisë Bratislav Gašić ka thënë se projekti i renovimit të kopshtit dhe shkollës së muzikës është vetëm një pjesë e bashkëpunimit me Gardën Nacionale të Ohios në kuadër të projektit asistenca humanitare. Ndërkaq në vitin 2015 janë planifikuar 132 projekte të përbashkëta.
Zahvaljujemo se ambasadi Sjedinjenih Američkih Država koja je izdvojila značajna sredstva za materijale. Zahvaljujemo se svim pripadnicima Nacionalne garde koji su zajedno sa pripadnicima Vojske Srbije rame uz rame radili ovih proteklih dva meseca na izgradnju ovako dva lepa objekta. Humanitarna asistencija je samo jedan deo bilateralne vojne saradnje koje Vojska Republike Srbije ima sa Nacionalnom gardom Ohaja, to je sa oružanim snagama Sjedinjenih Američkih Država, od planiranih 132 za 2015. godinu. Tako da se zahvaljujem gospodinu Kirbiju na velikoj podršci koju nam daju pre svega u izgradnji ovakvih objekata, a ovo je i svojevrsna priprema deklarisanih jedinica Vojske Srbije za učešće u mirovnim misijima zajedno sa Nacionalnom gardom Ohaja. Očekujemo da sve te pripreme budu završene do 2018. i 2019. godine i da tada na određenim prostorima potrebnim u svetu učestvujemo zajedno u nekim budućim mirovnim misijima. Projekti Quajtur Asistenca Humanitare është realizuar në bashkëpunim të 40 pjesarëve të gardës së Ohajos, Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe poaq të ushtrisë së Serbisë dhe janë ndihmuar nga kompanitë lokale.